Nga qadrat e diellit të shezlongët dhe punimet e kashtës apo kallamit, bashkë me anijet e barkat, ndjekur nga aparatet fotografik, turizmi po nxit importet e mjeteve të nevojshme për në plazh. Vetëm në gjysmën e parë të vitit, vlera e qadrave dhe shezlongëve të importuar për llogaritet në 33 milion lek. Të dhënat nga Drejtoria e Përgjithshme e Doganave dhe Instituti Statistikave tregojnë se vlera e importeve të këtyre produkteve kanë ndjekur trajektore të ngjashme me shifrat e turistëve. Importet e kapelave bashkë me shportat e kashtës apo aksesorët e punimeve të kallamit apo xhunktit gjithashtu po marrin një tjetër hov nga turizmi. Vlera e këtyre produkteve të sjella nga jashtë në Shqipëri deri në qershor për llogaritet në 168 milion lek. Në 5 vitet e fundit importet e këtyre produkteve kanë njohur vetëm rritje. Me veçanërisht të huajt që veç plazhit duan edhe aventurën, janë rritur edhe importet e anijeve e barkave, që për 6 mujorin e parë kapin vlerën e 974 milion lekëve. Vitin e shkuar importet e mjeteve të vogla të lundrimit kapën shifrën e mbi 1.1 miliard lekëve, ndërsa kulmi rezulton të jetë shënuar në 2022-shin me gati 3.7 miliard lekë. Pa dallim nëse janë pushues vendas apo turistë huaj, të gjithë duan një fotografi. Në 6 muaj nga jashtë janë importuar aparatura optike dhe aparate fotografik në vlerën e mbi 7.5 miliard lekëve. Zgjerimi i turizmit po shoqërohet gjithashtu me shtim të importeve të peshqirëve të plazhit apo produkteve kozmetike për